E vetë kanë thonë, Hashim Thaçi, Hashim Thaçi, krejt që në Hagë që janë prej tyne jonë, i kanë qu. Hashim Thaçi këta janë produkt, Hashim Thaçi këta, vetë kanë qu Hashim Thaçi këta, e dalin tash kishë pe mbrojmë. Domethonë mund jenë turp me nshu E kush po thonë që Hashim Thaçi? Degjenerim, a? E kush ta e kanë qu më bërsh, apo Qëta. Kush qëta? Milaim Zeka ka thonë me fakte se çdo njeri që e kanë dëgju Milaim Zekën e ka ditë 100% është e, lajm i saktë. Domethonë, dy, Berat Buzhala, ai tjetri, ai Hamami, ai që që ka, ai, se këta kanë fillu analista, po këta janë qena. Unë e kam emnin, prej sotit, që unë e bju qoj apel. Jeni të kërcnum, lajmëromni në prokurori e në polici. Prej me jeni të kërcnum, kom ju rreh si qene. Unë e kom i rreh o Berat Buzhala, tash ky kuj. Mos, mos, azim. Gobre, o ti, ja, në, ti kështu e televizionin tënd. Faleminderit që ma ke dhënë mundësi. Qa ke, së ko qena? Unë e kom studenta, unë jem familje këshyri. Cilën e qes në tjetën kanal? Dalin tjerë qena. Qena të fllish, të fllish qena. Jeni tu shkel mbi vlerat, mbi vlerat e shqiptarisë, na jo ndro me rujt, apo ekzistojmë si shqiptarë jo. Se historinë e kanë maru krejt rranë, komandantat e këta e këta. Kush i ka faj? Kush i ka faj? Tash ti lufta është, apo që, apo jesim shqiptar, apo jesim shqiptar? E vërtet, po. Jo, e vërtet është, po unë me thmit mi kom luft, se i kom studenta, thot bab, në një mërë ky mot, në një mërë ky që po thonë, ti shka puna jote. Unë mezi po i mbijetoj. Dhe sytë jem gati të, shur, të më shëru. Pse? Po, Tash ti, shokët njerëz më të mirë, se po folim për, Atje për po Fatmir Shehollin, je po. Po, po folim për Fatmir Shehollin. Fatmir Sheholli është njeri që krejt Kosova e din. Edhe po m'vjen keq, prej Hasarit po m'vjen keq, edhe prej aty në tjeve që në konë nga. Po edhe Sheholl tjerë, më pa konë Sheholl më të mirë se Fatmir Sheholli, ata e këshin bra vetë moshlën e vetë. Mu baba jem, baba e kom nimonin. Më ma pa lujt, mu ja kësha fut kry, kësha anë më qenë, bërë qeni, mos më trato atë dhemë, se nuk i ljo halki më vra babën, e vraj vetë atë qenë. Nëse është një i tratar. Le Sheholl të amomit rrena, që shkojnë. Që duro. O shumë e vërtet. Nga. Ty ju kërku falje. Mos prek vlerat e UÇK-s, kërkush në emën të UÇK-s, nuk guxon me lujt me vlerat e UÇK-s. Se në koftë që jam, unë edhe thjesht njerëz, e nënat tona që si kanë djemë, e i kanë rejat e thmin në përshpi, e si ndësot kush për ta. Ju thëm, unë jam i gatshëm me dek për me mbrojt vlerat e luftës. Edhe UÇK-n. Ma shumë e du une, Hashim Thaçin, si ka qenë ikon, kanë qenë vlerat e luftës, se djali vetë, se sot do multimilioner fëmija mis me mi shkollu. Sa dre, më jenë kesh e kum ngrit zonin, po, po pe ngriti zonin për qata, po. Edhe mos ndalin mesazhet, e një për fëllëqani, qeni, fëllëqani më më shkru, zë kurve, po unë e kom emnin Musa Smajli. Ulem, bisedojmë, nëse mbinde i mu, në ku me dalë publikisht për kërku falje. E vërtet, po. E, faleminderit shumë që ke dhënë mundësi, ai që fol keq për ty ai mot motkull, se ti mu më ke dhënë mundësi si televizion. E unë jam Musa Smajli, se nëse ka dhënë dikush më shumë se unë, ne e dim si ka dhënë atë më shoj krejt, po unë i kom dhënë me vetëdije, me krejt sikur ai. Pse? Kum lënë grunë e fëmijën në rrugë, kum shit këtë bizneset dhe sot jam tu ujt pasohet, e jam burrë e ruj. Faleminderit shumë për te. Faleminderit shumë, shumë. Faleminderit, Hasan fal. Bas Hasan. Jo, më mirë shumë. E, Po kthehemi te te Fatmiri, Fatmir Sheholli, arrestimi që ndodhi, a do të ketë arrestime tjera? A... Se ti e ke paralajmëruar shumë herë, ka ti, ka e ke dita, çka? Pa i ma mërmenja, vallaj, nuk jam unë analist, po, po një punë që shihet, thojnë kallauz nuk do, ka hëna. Mm. unë mendoj që arrestimet kanë me fillu ren me ren. Kujt, për shembull, ren me ren? Për besë, për besën, nuk po du me dhënë emra, se jo që di diçka, po muj me çorientu edhe hetuesin atje. Tamam puna, po. Po, kështu që, kështu që arrestime ka me pos, edhe po mendoj të gjithë ata që kanë pos ndej, kanë pos muhabete me Fatmirin, duhet me i marrë. Edhe mu e Musën, a? Jo, Musën, Musa ka qenë musafir. Shka ju ka vytë Sheholli? Hajde ty, unë të, unë të kisha përjashtu pak pej tjerëve. E mirë, pas Hasan, shka të ka vyti, edhe ti, edhe ti, dhe me thonë, jemi qasu, dhe me thonë, djali jëtë edhe djali Fatmirit janë shuk. Po. Po, edhe janë me familjarisht me po, to. Po. E çka ki ti më të marrë ty? Njëjtë po më thu dhe mu. Dëgjo, jo, jo. Thash, puna jote është pak diçka... A pe pranon publikisht që je?